Në terren për të monitoruar nga afër situatën në Hasturkas ka zbritur dhe zëvendës kryeministrja dhe njëherazi drejtuesja politike e qarkut Belinda Balluku, e cila ka pohuar se gjendja është duke u përmirësuar, pasi niveli i Semanit ka rënë me 15 cm. Gjithashtu, prurjet në kaskadën e Devollit janë në kuota minimale, çka bën të mundur që HEC-et të mos kenë nevojë të shkarkojnë. Për sa i përket argjinaturës së dëmtuar të Semanit në disa vende, janë identifikuar dhe riparimi i tyre do të fillojë menjëherë. Jemi në, ta quajmë, në për një stad përmirësimit të situatës, pasi lumi Seman është kthyer në shtratin e tij. Sigurisht këtu jemi shumë afër hidrovorit dhe kjo është një zonë ku vazhdon të ketë prezencë të ujit. E rëndësishme është që 20 banesa që janë prekur, asnjë nga qytetarët nuk është dëmtuar, është bërë evakuimi i plotë të gjithë banorëve të zonës. Kishim para pak orësh një situatë me dy barinj të cilët nuk arrinim t'i kontaktonim, megjithatë ata janë gjetur, janë të sigurt, gjithçka është zhvilluar nën mbikëqyrjen e forcave të emergjencave civile, por edhe të gjithë grupeve tjera. Forcat e armatosura kanë pas një rol të jashtëzakonshëm në të gjithë këto ditë të vështira dhe sfiduese, pothuajse në të gjithë vendin. Nga ana tjetër, nuk parashikohet në 2-3 ditët në vazhdim që të ketë reshje dhe kjo do jetë koha për të rikuperuar edhe dëmtimet që kanë ndodhur në argjinatura. Ishte para pak po diskutonim me inxhinierët e bordit për sa i përket bordit kullimit, pra për sa i përket kësaj situate. Gjithsecili është në pozicionin e vet, në krye të detyrës, duke iu përgjigjur kërkesave të qytetarëve. Duhet që të bëjmë me dije që të gjithë ata banorë të zonave të përmbytura që kanë nevojë për mbështetje për sa i përket ushqimit të bagëtive, të kontaktojnë menjëherë me pushtetin vendor, pasi janë në dispozicion nga rezervat e shtetit gjithçka që mund t'i vinë në ndihmë, qoftë për nevojat personale, por edhe për ushqimin e bagëtive. Ndaj ne jemi në terren gjatë gjithë kohës, skuadrat janë këtu, do të vazhdojmë deri në përmirësimin total të kushteve. Duhet thënë për sa i përket kaskadës Devollit, është e rëndësishme kjo për t'u thënë, duke qenë se ndikimi i asaj kaskade vjen këtu në lumin Seman, që shkarkimet janë ulur në kuotën minimale, janë më të ulta se prurjet që ka kaskada në këto momente. Kompania Statkraft na është përgjigjur thirrjes tonë pikërisht për t'i ulur sa më shumë shkarkimet dhe për të pasur një menaxhim të mirë, ashtu siç kemi bërë me kaskadën e Drinit. Kaskada e Drinit është menaxhuar në mënyrën më të mirë, duke minimizuar përmbytjet në Fushë Shkodër. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me kaskadën e Devollit. Tani do të na duhet që të bëjmë të gjithë riparimet e duhura, do na duhet që të bëjmë vlerësimin e dëmeve, ashtu siç e kemi thënë, siç e ka thënë kryeministri Rama, dhe çka është më e rëndësishme, më pas, në një mënyrë të drejtë, me të gjitha grupet e ngritura nga bashkitë e zonave të prekura, nga emergjencat civile, t'ia dalim për të bërë një shpërndarje të kompensimit që do të jetë ekuivalent i një skeme e cila po ndërtohet nga Ministria e Financave dhe Ministria e Bujqësisë, si për banorët që janë prekur banesat, ashtu edhe për dëmet që kanë ndodhur nëpër sera apo tokat bujqësore.